Përshëndetje miq të kanalit tim në YouTube. Atëherë ju përshëndes me këtë video e cila ka nisur këtu në parkun AQIF PASHA në qytetin e Elbasanit. Meqense gjelbërimi tashmë është në një fazë të avancuar sepse po vjen vera, në saktë jemi në pranverë dhe mendova t'ju bëj një video të shkurtër këtu nga parku AQIF PASHA në qytetin e Elbasanit. Siç mund ta shihni në pamjet, gjelbërimi është shtuar këtu, sepse edhe koha po ngrohet mirë, pas shirave që kanë rënë së fundi, kemi edhe një gjelbërim më të theksuar. Do të jetë një video shkurtër, thjesht sa për të pasqyruar disa pamje nga ky park. Është një park i cili ndodhet në qendër të qytetit të Elbasanit, i cili vizitohet nga shumë qytetarë elbasanas, pothuajse në çdo orë të ditës, por më së shumti në orët e pasdites dhe të mbrëmjes. Ka shumë qytetarë që vinë bashkë me fëmijët e tyre këtu në park. Më së shumti edhe për arsyen sepse parku ndodhet në zemër të qytetit të Elbasanit. Ka një hapësirë të konsiderueshme ky park. Është pothuajse i mjaftueshëm për popullsinë që ka qyteti i Elbasanit. Pra, një popullsi afërsisht rreth 205.000 banor, sipas regjistrit civil ka qyteti i Elbasanit. Tepër te parkut është kjo shëtitore këtu, e cila përshkon parkun mes për mes. Sipër saj ndodhen disa drita shumë ngjyrshe që në mbrëmje duken shumë bukur në fakt. Shumë fëmijë lozin pasditeve këtu në park, sidomos në periudhën e pranverës, verës dhe vjeshtës. Qyteti i Elbasanit ka 3 parqe të tillë. Mund të them që ky është më i bukuri, ndër parqet e tjera do të theksoja edhe parku RINIA, i cili ndodhet në periferi të qytetit të Elbasanit, por me punimet që janë bërë së fundmi aty, për mendimin tim janë ulur pak vlerat atij parku. Gjithsesi ka dhe pjesë momente që ai park është i bukur, por sasia e madhe e betonizimit që është bërë në atë park do të thoya që ja uli pak vlerën parkut. Shumë afër këtij parku ndodhet edhe një park tjetër i vogël, siç është parku Valmi, i cili ndodhet shumë afër pallatit sportit Tomar Sinani këtu në Elbasan. Por dominues është ky park që po e shfaq pamje tani, pra parku AQIF PASHA, i cili mund të them që është më i bukur këtu në qytetin e Elbasanit. Plus është edhe mirëmbajtja e këtij parku që i shton vlerë. Por edhe prezenca e tij në qendër të qytetit të Elbasanit. Afër parkut ndodhet edhe rrapi i Bezistanit, por edhe disa gjetje arkeologjike, të cilat ende nuk janë zbuluar të gjitha, sepse është një projekt që po zhvillohet aty në afër rrapit të Bezistanit. Pas pak po ju shfaq disa pamje edhe nga parku RINIA. Ndërkohë ju mund bëni krahasimin mes parqeve me pamjet që do t'ju shfaq. Atë ndjekim pamjet edhe nga parku RINIA. Ja ku shohim edhe kullën e SAHATIT, e cila është ndërtuar në vitin 1899, ikona e qytetit të Elbasanit, e cila ndodhet në qendër të qytetit, pranë mureve të kalas.
Teatri SKAMPA Elbasan. Afër teatrit SKAMPA ndodhet edhe busti i Kostandin Kristoforidhit, monumenti i tij, i cili është rikonstruktuar pak muaj më parë. Me thënë drejtë ka marrë një pamje më dinjitoze ky monument, sepse kishin mbytur barat ose ishte një pamje jo shumë serioze për këtë ikonë të qytetit, ndërsa tashmë duket shumë bukur në qendër të Elbasanit, afër teatrit SKAMPA. Për ata që nuk e din, Elbasan njihet ndryshe si qyteti i luleve. Për disa të tjerë njihet si qyteti i poezisë, ndërsa në vitet e komunizmit njihet si qyteti i metalurgëve, për faktin sepse në Elbasan dominonte industria. Por gjithsesi Elbasan njihet si qyteti i luleve me së shumti. Një park i vogël modest ndodhet këtu në Elbasan, afër bulevardit Qemal Stafa, siç është parku KOZMA NASKA. Është një park modest. Nuk është shumë larg parku të RINIA, por gjithsesi edhe këtu ka prezencë qytetarëve në orë të pasdites dhe të mbrëmjes. Pas pak do t'i afrohem parku të RINIA. Okej, bitë mi, atëherë jemi tek parku RINIA, ku shohim shumë të moshuar që lozin dhe domina. Historikisht është shquar ky park për moshën e tretë, e cila vinë më së shumti në këtë park, por pse jo, vinë dhe prindër me fëmijët e tyre që lozin këtu. Tashmë do të shfaq pamjet nga ky park. Dikur ka qenë më i pyllëzuar ky park, por me një rekonstruksion që ka patur së fundmi, disa pemë të vjetra edhe janë hequr këtu duke zëvendësuar me pemë të reja. Gjë që nuk është pritur edhe shumë mirë nga qytetarët e Elbasanës, nga disa prej tyre. Por gjithsesi parku nuk duket shumë keq. Përveç se është përfolur këtu për pjesën e betonizimit të disa segmenteve që do t'i shohim bashkë. Ajo që nuk më pëlqen këtu në këtë park është sepse edhe aty ku është shtruar parku, pra rrugët që është shtruar, janë thjesht me beton, pra nuk ka një gur dekorativ ose një pllak dekorative në rrugët e parkut, por është thjesht shtresë betoni. Tashmë do t'i afrohemi një pjesë që nuk më ka pëlqyer shumë. Është një pjesë nëntoksore që është zhvilluar këtu. Ja ku shohim edhe pamjet. Është pjesa që është përfolur më shumë për këtë park, negativisht. Është një pjesë e cila është gryer, është bërë një pjesë nëntoksore këtu. Është shtruar me zhavor poshtë, por është përfolur jo mirë për këtë pjesë, për këtë ndërhyrje. Është një pjesë e konstrueshme e parkut që është bërë në këtë formë. Do të shohim pamjet edhe nga afër. Pra mendoj se nuk i duhej fare këtij parku kjo lloj forme, kjo lloj ndërhyrje. Më mirë do të ishte, nëse do të ishte thjesht një gjelbërim,
pjesë e gjelbëruar. Në brendësi të parkut ndodhen edhe disa kënde sportive, siç është edhe një fushë basketbolli që do të shfaq pas pak. Pemet jo të gjitha kanë çelur këtu në park. Disa prej tyre janë dhe pemë të dëmtuara nga koha. Kjo është një fushë basketbolli e cila ndodhet këtu në mes të parkut, në qendër të parkut. Të rinjt argëtohen këtu në këtë fushë basketbolli. Pak më tutje kemi edhe disa kënde të tjera sportive këtu në park. Do të ishte më bukur nëse do të kishte pllaka ose gur dekorativ të shtruar në rrugicat e parkut, sepse duket shumë shëmtuar vetëm me pjesën e betonit. Në disa zona është shumë e pullëzuar pjesa e parkut, pra pemët dominojnë. T'japin freski pemët mes parkut. Atëherë zbresim poshtë dhe të shohim nga afër këtë punim këtu. Pra personat që kanë planifikuar këtë gjën këtu, kanë planifikuar dhe një oazë uji këtu, i cili kërkon shumë mundim për të mirëmbajtur, ndaj edhe duket i turbull, sepse her pas here uji duhet zëvendësuar. Nuk është ide shumë e keqe, por në mes të parkut nuk mendoj se është ndonjë gjë e dobishme. Sepse në të kundërt nuk do të kishte emrin park me këto ndërhyrje kaq të mëdha. Në krahun tim majt është edhe një skenë që pothuajse nuk dua ta shfaq fare. Është një skenë mbushur me mbetërina aty brenda, mbetje të hedhura. Si ide nuk është shumë e keqe, por duhet mirë mbajtur. Ka formën e një tuneli kjo, mes për mes parkut. Disa qytetarë e përdorin këtë park edhe për aktivitete sportive, siç janë vrapimi ose ushtrime fizike. Por shumë pajisje për ushtrime sportive edhe mungojnë. Nuk do të ishte keq nëse do të ishin.
Atëherë miq, kjo është pjesa hyrëse e parkut, pra hyrja nga krahu I stadiumit, sepse në park mund të hysh në disa drejtime të ndryshme, por kjo është hyrja në krahun e stadiumit, ku është edhe mbishkrimi Parku RINIA. Siç mund të shihet këtu në hyrje, dominon pjesa e betonit, pra nuk ka park të gjelbërt, por thjesht një betonizim. Ndërsa gjenden disa ndërtesa ose instalacione këtu në hyrje të parkut. Një kënd I vogël modest lojrash është në pjesën ballore ku po shfaq pamjet, ndërsa pak më tutje fillon edhe pjesa e gjelbëruar e parkut. Tashmë edhe gjelbërimi po merr pamjen e tij me ardhjen e pranverës. Mirë miqtë e mi, atëherë kjo ishte video e shkurtër që përgatita këtu në 2 parqet e Elbasanit, ose më saktë 3 parqet, sepse njëri është shumë I vogël, por do të thoja që parku AQIF PASHA është ai më I preferuar për Elbasanit. Gjithsesi edhe parku RINIA ka vizitorë, ka qytetarë që e vizitojnë këtë park. Atëherë me këto pamje, ju përshëndes gjithë, ju që nuk keni klikuar në butonin subscribe, ju ftoj ose ju rekomandoj të klikoni në butonin subscribe, por edhe në shenjën e zilës për të marrë njoftim sapo unë publikoj një video të re në kanal. Atëherë me këto pamje, ju përshëndes, kalofshi bukur dhe respekte.